Njën nga detyrat e inspektorit të përgjithshëm të Agjencisë Kosovare të Inteligjencës është evitimi i shkeljeve ligjore. Mirë po ka dy muaj që Shkelzen Sopianit i ka skaduar mandati dhe ai ende po qëndron në këtë post. Madje edhe dy fishin e kohës e lejuar që të emërohet inspektori i ri. E kjo po bëhet për shkak të dy liderëve kryesor të shtetit. Presidenti dhe kryeministri i vendit e kanë për detyrë ta emërojnë personin përkatës, mirësht kjo nuk ka ndodhur tani. Topalli bashkë me kolegët e tij nga Komisioni për Mbikëqyrjen e AKI-s dëgjuan tentën raportimin e shefit të këtij institucioni Shpend Magjuni lidhur me kthimin e 110 kosovarëve nga zonat e luftës në Siri. E me këtë operacion u ndan të kënaqur edhe antarët e komisionit. Pas informatave që morën, ata janë të bindur se nuk ka rrezik nga të kthyerit. Kur nuk përjashtohet, por rrezikshmëria e cila është përcaktuar nga institucionet e vendit nga AKI-ja, nuk ka ndonjë rrezik, pra nuk ka ndonjë rrezikshmëri të lartë. Topalli si kryetar komisioni, mbledhja të cilit ishte mbyllur për media, gjithashtu tregoi se që nga viti 2012, nga zonat e luftës në Siri janë kthyer 324 persona e kanë humbur jetën 93. Ai tregoi se ka ende kosovarë që gjenden atje. Aktualisht numri i qytetarëve dhe shtetarëve, përfshirë edhe fëmijët, që ndodhen në Siri është 65. Kësisoj, si pas Topallit, ende nuk është kryer puna për readresim, andaj si AKI, ashtu edhe institucionet tjera vendore në bashkëpunim me ndërkombëtarët, po punojnë që të kthehen edhe këta.